kemi nisë me temën e parë se është shëndeti mendor dhe këtu po du me unal pak ma shumë të momenti që shë kemi përzedh këtë temë dhe pse jemi të umarë tashë me linjën e jetës dhe shëndetin mendor. Ka qenë një ko para disa mujve ku në gjitha rjetet sociale u zhvillu një diskutim rreth disa problemeve që i kësh linja jetës me financa e që ajo merke form në munges të shërbimeve që i ofrajshen. Dhe na e pamë që është një interesim i madh i gjithë komunitetit kryesisht në rjetet sociale të përfshi biznese, po dhe zyrtar publik. Dhe thamë, okej, kjo është një prej shembujve ideal që është na këshim mujtë me njësë këtë njësëm dhe me pasë në qëfar forme mundet me u gjetë një zgjidhje me kontributin e gjithë këtëne aktarve në format të ndryshme. Në të njëjtën kohë u kontaktume dhe prej linjës të jetës dhe bashkëresht vendasëm që me pasë që ka mundemi me buën e për drejtim. Dhe deri tash i kemi pasër dy takime të një grupi rrëth 20 persona që janë të përfshi prej Ministrisë të Shëndetësisë, media, shoqënia civile dhe përfaqësues të bizneseve.